Në seancën e 32 në gjyqin ndaj Arben Frogut të dyshuar për atentatin ndaj shefit të komisariatit të kombinatit Dritan Lamaj, rada për dëshmuar ka qenë ish drejtuesve të policisë së shtetit Agron Kuliçaj dhe Tonin Vocaj. Në dëshmi të veçuara Kuliçi dhe Vocaj kanë dëshmuar për rreth 2 orë para gjykatës të pandehurit dhe prokurorëve në lidhje me ngjarjen. Arrestimin e biznesmenit Frogu si dhe njoket personale me këtë të fundit, pasi pako pas vrasjes e Lamajt, në media u publikua një foto e ashtu quajtur grupi Çiftelia. E pikërisht për këtë foto që ju shihni në pamje, ku shfaqet ish numri 2 i policisë së shtetit Kuliçaj dhe ish drejtori krimeve të rënda Vocaj, këta të fundit mësohet të kethën para prokurorëve, sa jo ka qenë rastësore, pasi ndodheshin në një lokal për drek në zonën e Dajtit. Dëshmia e Kuliçaj dhe Vocaj thuajse ka përmbyllur procesin e pyetjes së dëshmitarëve në procesin ndaj Arben Frokut, teksa pritet që ky proces të shkojë drejt përfundimit. Biznesmeni Froku është nën akuzë për vrasjen e rrethana cilësuese, kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje, ndërsa vetë Froku e ka mohuar gjithmonë akuzën, duke quajtur atë një sajesme të dhënë nga ana e prokurorisë. Dritan Lamaj u ekzekutua në një atentat mbrëmje në 24 shkurtit në rrugën Ibrahim Dervishi, teksa ishte duke u kthyer pranë banesës së tij dhe u qellua me automatik nga një automjet BMW, i cili nga hetimet rezultoi i vjedhur në Durrës. Pas ngjarjes, policia shpalli në kërkim Arben Frokun, i cili u arrestua në Selanik të Greqisë e më pas u ekstradua në Shqipëri.